Kopjimi një DVD-e mund të jetë një veprim shumë i thjeshtë dhe lehtësisht i realizueshëm nga gjithkush në Shqipërinë e kompjuterizuar të vitit 2018 por të një të njënë nuk mund të themi për gjukatën e tiranës. Pa mundësia teknike e gjukatës penale të kërë qytetit për të dubluar një DVD të praqitur si provë nga prokuroria, u bëshkak për dështimin e një seance. Procesi i përkiste të pandehurve Roland Liti dhe Alan Babameto të akuzuar për vjetin e një banket të nivellit të dytë në zonën ish blokut në kërë qytet. Të mërkurën, prokurori qështjes Julian Zonja vuri në dispozicion të gjukatës dy aparate telefonike të të pandehorve bashkë me DVD-t ku ishte hedhur për mbajtja në zjerë pas këshyri së komunikimet në aplikacione, fotografit apo vendodhjet e her pas hershme. Kjo provë shëqëron të akte ekspertimet tekniket të aparatve telefonik të pareqitura më herët në proces. Një kopje e DVD-s u kërkua dhe nga avokatot, por këtu shara ngecin në gojtë. Kresusi i kërkoj përfajsusit të akuzus të realizojë kopjimin me qëllim vendosin e tyre në dispozicion të avokatve. Gana e ti, nga e tij, prokurori kërkoi që veprimi të kryhen nga gjykata, por trupi gjykues bëri me dije se institucioni kishte të pamundur ta realizonte këtë proces teknikisht. Për t'i dhënë kohë prokurorisë, gjykata ndërpreu gjyqjen dhe caktoi seancën e radhës në 9 maj. Gjarja për të cilën akuzohet Liti dhe Babameto është shënuar në 8 gusht të vitit 2016. Ata dyshohet të jenë autorët e vjedhje së gati 20 milion lekve pasi dhe përtuan në bank për një tuneli në murin ansor të dhomës Kasafortus.